Shumë detaje tani me kolegen Doriana Bezat. Dori, mirëmëngjes. Dori, më dëgjon? Ndërkohë jeni duke ndjekur pamjet nga vendi I ngjarjes. Në të presim vetëm pak çaste sa të lidhemi me kolegen Doriana Bezat për të mësuar detajet e reja nga vrasja e ndodhur mbrëm në qytetin e Fierit. Është përqendruar policia në të kaluarën e biznesmenit Deçka. Dori, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Ola. Kemi detajet e reja në lidhje me atentatin e ndodhur mbrëmjen e djeshme në Fier, ku viktim beti 57 vjeçari Temir Baska. Dhe informacionet që ka mundur të siguroj nga ana e policisë të Fierit, më është konfirmuar se mbrëmjen e djeshme në vendin e quajtur Daullas në bypassin e Fierit është gjetur e braktisur një makinë e cila është e tipit Bandës të klasë me portobagazh. Dyshohet se është makina e cila u përdor nga autorët në këtë atentat. Pas mbërritjes së shërbimit djathtësisë dhe fikjes së flagëve, policia ka gjetur dhe sekuestruar brenda mjetit dy armë zjarri që dyshohet se janë armët e krimit, është një armë kalashnikov dhe një tjetër pistolet, të cilat janë sekuestruar nga ana e policisë dhe janë çuar në laborator për ekzaminime të mëtejshme për të kuptuar origjinën e këtyre armëve apo nëse ato janë përdorur në ngjarje të tjera kriminale. Ndërkohë që në vendin e ngjarjes policia ka gjetur dhe sekuestruar 16 gëzoja kalashnikovi që tregojnë për agresivitetin e këtij atentati mafioz në qendër të Fierit. Fatmirësisht nuk pati të lënduar të tjerë, pasi në zonë ka pasur edhe qytetarë të tjerë që frekuentojnë qendrën e qytetit mbrëmjeve. Dyshohet se atentatorët e kanë gjurmuar objektivin e tyre, pasi nga informacionet që ka marrë, 57 vjeçari e kishte rutinë mbrëmjeve të shkonte pranë lokalit, pranë një qendre tregtare që ishte në pronësi të tij. Kujtojmë se Demir Batka ka pasur edhe biznese të tjera përveç pranë bizneset ku edhe ju bë atentat, ka dhe disa hotele në jug të Shqipërisë, në Saram dhe në Himar. Ndërkohë që policia ka nisur fiskat e para hetimore dhe është përqendruar kryesisht në të shkuarën e tij. 57 vjeçari është një emër me influencë në Fier, ndër personat më të rëndësishëm të këtij qyteti, jo vetëm për potencialin e tij ekonomik, por edhe për të shkuarën e tij. Mbrëmjen e djeshme raportuam se ai është vllai i Medi Baskës, një prej 24 viktimave të masakrës së Levanit në 97-ën. Përveç kësaj lidhje me temi kriminale, ka edhe dyshime të tjera për të shkuarën e 57 vjeçarit. Nga informacionet që ka marrë, të paktën pak kohë më parë, më pak se një vit, ai ka prishur ekuilibrat dhe ka hyrë në konflikt me një person po ashtu shumë të përfolur në Fier, subjekti OFL, dhe tashmë dyshimet e policisë janë orientuar drejt këtij konflikti nëse kemi të bëjmë me një vrasje për hakmarrje. Megjithatë, këto janë vetëm pistat hetimore, nuk janë të bazuara në prova, por vetëm në dëshmit që policia ka mundur të siguroj nga familjar, por edhe nga rreti shoqëror i 57 vjeçarit, të cilët kanë thënë për këtë konflikt me të person subjekt të OFL-s. Do të jenë zbërthimi i telefonit të 57 vjeçarit, i cili është sekuestruar në cilësinë e provës materiale për të parë nëse kemi një nxjerrje në prit apo thjesht vëzhgim nga autorët, si edhe këshyrje të kamerave të sigurisë dhe materialeve të tjera që do të ndihmojnë në kristalizimin e pistave të tjera hetimore. E kuptoj. Faleminderit Dori për gjithë aullësitë e përcjella në studio. Faleminderit juve.